Bashkia i marë është zyrtarisht pa kryetar. Vetëm 4 ditë pasi përfundojnë prangat e prokurorisë posaqme, kryetarin në detyrë Jorgo Goro dha dërheqen nga qelia e para burgimit për mes një letre që i drejtohet këshillit bashkjak. 12 vjetë e 10 muaj në kryet e kësaj bashkje, Goro thotë se e qytetin pasi nuk ishte tjetër zgjedhje, në një kohë, kur i zgjedhur i Fredi Beleri ndodhej në burgë. Së mund të alia dhe tyrën se s'kishte e kushta merte dhe largimi im vetëm do të shton të konfuzionin, kur Himara u këthyë në molon e një konflikti politik absurd në nivellet më të larta mes dy shteteve. Me gjithse e dia se sa shumë ishin lidur fijet e manipulimit propagandistik për gjoja shpëtimin e pronave të Himarës me fijet e manipulimit elektoral për të mbushur autobuzët me premtime dhe gjepate pasajerve elektoral me para, nuk e prisja të rezultat por nuk isha asë si të vlisja dhe t'i hidhja benzin një zjarri për qarjeje që përfshiu medjet e Athinës dhe Tiranës dhe arriti deri në Bruxelles. Ndërsa mbështetësit e Fredi Belerit, Goro i Quajti organizat e përbër nga njërës të pas skrupult. Një organizata në e minoritetit fatkesisht bindi një shtetë të bëjes se po lufton gjoja për të drejtate njëriut në himar. Por në fakt, ajo organizat orkestrojt nga njërës të paditur, paskrupuj dhe pa ideale, përveç paras dhe rakis. Marifetshin të babzitur që kush i nje e di për kë dhe për shfar flas. Ta një qet nga ato të kohëve të erta që mbahet për forcë politike. Vetëm shëri i kapar dhe do t'i shohi mara dhe minoriteti grek në tërsi për sa ko nuk do t'u bjerë maska edhe në athin. I shkreu i bashkis thot se dorhishet me kohën lartë për t'u përbalur me drejtsin, ndonë akuzat e prokuroris i quan absurde. Ky është një absurditet me të cilin do më duhet të përbalen për para kjukatës me faktet e mia dhe të drejten që e kam me ligj e me moral. Jo në hotele dhe rezidencat të ndërtuar ambi prona të grabitur nga shteti për oligarkët si që spekulantët anadolak të lokalitetit, po në troje të kontraktuara me qmime apo kushte gjithnjë dhe më të favorshme nga cila do familje himarjote që ka dëshiruar të japë të vetat për zhvillim. Por me njëherë pasi njoftoj publikisht dorheqen, Goro si pas burimeve përfundoj në spitalin e burgut. A i vuan nga probleme kardiake dhe tensioni i lartë. Si pas spak, Jorgo Goro ka shpërdoruar dhe tyren dhe ka falsifikuar dokumentet në bashkëpunim me tre ish zyrtar, ata të bashkisë himar dhe agjensis shtetrore të kadastrës për të tjetërsuar pronat në dhërmi. Goro u arrestua në brëmjën e 23 marsit, nërsa kalzimin për të e bërë rivali i ti në zgjedit e 14 majt, Fredi Beleri, kjo u arrestua vetëm 2 dit për para procesit e votimit.